Do të shkoj me gazetaren Fatjona Mejdini, që është koordinatore për Ballkanin e iniciativës globale kundër krimit të organizuar ndërkombëtar. Fatjona, mirëmëngjes, mirë se erdhe në ABC-n e mëngjesit. Mirëmëngjes, Enkel, mirë se u gjeta. Ju jeni duke punuar me reportazhe të shkurtra për njerëz nga të gjitha fushat që kanë humbur jetën si pasojë e ekspozimit ndaj krimit, apo jo? Është vërtet. Është vërtet. Organizata ku unë punoj si koordinatore, Global Initiative Against Transnational Organized Crime, muaj më parë, në fakt, ka nisur atë që quan fushatën kundra vrasjeve, e cila shoqërohet me atë që quhet libri i fytyrat e vrasjeve. Në thelbe gjithë kjo iniciativë ka të bëjë me faktin sepse ne kemi punuar për të portretizuar 50 gazetarët, aktivistët, politikanët, njerëz të sferës publike nga e gjithë bota, të cilët janë vrarë si pasojë e ekspozimit të krimit të organizuar dhe po kështu luftës kundër krimit të organizuar. Ditën e djeshme u bë edhe një lançim i këtij libri, Fytyrat e Vrasjes, por fushata vazhdon dhe e gjitha kjo nisëm merret për të rritur vëmendje ndaj një fenomeni të tillë dhe për të siguruar më shumë mbrojtje për të gjitha ata persona, të cilët për shkak të detyrës së tyre publike gjenden të kërcënuar në mënyrë të drejtpërdrejtë dhe madje edhe fizike nga krimi i organizuar. Po që në këtë libër zëvendet portreti i komisarit të ndjerë Artan Cuku, apo jo, në 50 portretet që janë zgjedhur nga gjithë bota. Patjetër. Jo, do të dija pse keni zgjedhur pikërisht këtë rast, domethënë. Patjetër. Domethënë rastet që ne kemi zgjedhur, sigurisht ne kemi marrë shumë raste, kemi diskutuar për shumë raste dhe në fund kemi vendosur. Ka pasur disa kritere dhe njëra kriteret kryesore ka qenë edhe koha kur ka ndodhur. Ne kemi marrë të gjitha ato raste të bujshme, po themi, dhe raste të drejtpërdrejta, të cilat janë shumë të qarta se krimi ka qenë në mënyrë të drejtpërdrejtë. Si të thua, shkaktari i vdekjes së këtyre personave. Dhe pas një lloj dyshimi, vrasja e komisar Artan Cukut në prill të vitit 2017 ka qenë një ngjarje më tronditëse, po themi, të shoqërisë shqiptare, dhe ka qenë ato ngjarje e cila ka dekurajuar policinë e shtetit dhe ka treguar edhe problematikat që ka pasur kjo polici. Mos harrojmë që zoti Indieri Cuku, në momentin që është vrarë ka qenë jashtë forcave të policisë pa mbrojtje, ndosë ashtu si që thuhet edhe në portretin që është përgatitur për të, ai në kohë të ndryshme ka arritur të arrestoj rreth 1000 kriminal nga Shkodra deri në Vlorë. Dhe sigurisht që ka qenë një ngjarje fortë, por nga ana tjetër duhet kuptojmë që fakti që kjo ngjarje është sjellë në vëmendje lidhet edhe për shkak se dy ose mund të themi urdhërusi kryesor i kësaj ngjarje, Bledarja Mbelli, që është përcaktuar nga drejtësia shqiptare, që është qëndron mbrapa porositjes së kësaj vrasje, sot në fakt qëndron i lirë në Greqi, për shkak se Shqipëria nuk ka arritur dot të bëjë një marrëveshje ekstradimi me Greqinë. Dhe sot ai që kemi në burg është vetëm Mikel Shalari, i cili është vetëm ai gjuajtësi, ekzekutusi, por jo kokën, po themi, ose mbrapa kësaj vrasje ose njeriu i cili ka urdhëruar vrasjen. Kështu që mendoj që të gjitha këto elemente na kanë sjellë, domethënë që ne ta marrim figurën e Artan Cukut dhe t'i japim vëmendjen që tregon, që kërkon. Dhe nga ana tjetër të theksojmë që Cuku ka qenë një hero, ose një hero i kapur jetën për shkak të luftës kundër krimit të organizuar. Ndërkohë në rajon janë përfshirë 4 ngjarje, pra 2 janë vrasje nga Serbia, 1 në Kosovë dhe edhe kjo që ju sa për përmendët e Artan Cukut në Tiranë, apo jo? Po, pa tjetër. Në Kosovë më fa ka shënë rast interesant, sepse nga Kosova ne kemi vrasjen e Oliver Ivanovicit, është një politikan, është një politikan i cili gjithashtu ka shumë prova, ka dhe procese gjyqësore të hapura, që ka shënë direkt një viktime krimit organizuar për të gjithë situatën që ndodhë në atë që shuhet veriu i Kosovës. Kështu që mesajë me ndoj i gjithë kësaj fushate është fakti që krimi nuk kurse në skëndë. Dhe asë një person, qofta i politikan, apo qofta gazetar, apo prokuror, ose aktivist, nuk është imunizuar në i krimit, por ajo që kërkohet është një vëmendje më e madhe, dhe mendoj që këto kampana duhet kënë dhe për shtetin shqiptar, për të gjitha ta njerës të cilë në detyrat të ndryshme, duke qënë dhe gazetar, duke qënë dhe prokuror, ose duke qënë edhe polic, kanë luftuar krimin, ata njerës nuk duhet të hidhe në rrugë, ata njerëz duhet të bëhet çështë mundur për të mbrojtur, për mos të arritur pastaj për të pasur ngjarje të tilla. Pra, në një farë mënyre, ju tregoni
heroin pozitiv, por që fundin e ka pas tragjik, do të thotë. Kjo është gjithë qëllimi i kësaj fushate. Do mendoj që kjo jo vetëm që bëhet për nder edhe për homazh të gjithë këtyre njerëzve që kanë humbur jetën, por besoj që ka një kuptim të plot edhe për komunitetet në të cilat ata kanë jetuar, për familjet, për fëmijët e tyre, për të treguar që këta njerëz realisht në këtë publikim janë trajtuar si heronj, dhe ashtu siç kanë qenë si heronj, dhe mendoj që kjo është një sinjal i rëndësishëm edhe është një moment krenarie për të gjitha njerëz bashkëpunëtorë që kanë bashkëpunuar me ta, për familjarët, për komunitetet, dhe mendoj që libri ka pasur vlerë dhe fushata në vetvete është shumë e vlefshme. Realisht në prezantimin e dieshëm ne kishim të ftuar edhe djalin e gazetares malteze Dafni Caruana Galizia, dhe ai foli mbi rëndësinë se çdo të thotë të flasësh, mbi çdo të thotë ta mbash kauzën e ngritur, çdo të thotë që ta kujtosh ngjarjen dhe të kërkosh drejtësi. Domethënë është shumë e rëndësishme që këto ngjarje edhe këta njerëz të mos harrohen. Dhe një nga mesazhet kryesore të fushatës ka qenë fakti që këta heronj nuk janë harruar. Jo, padyshim që nuk harrohen, por ti kthesh ata në burim frymëzimi, duke pasur parasysh që ju a kanë prerë rrugën e mes, është punë e vështirë, megjithëse është punë që duhet bërë. Kjo është e gjitha. E vërtet. Fatjon, të falenderoj shumë për ndërhyrjen dhe për gjitha shpjegimet. Ju falenderoj dhe unë për mundësinë dhe ju uroj një ditë të mbarë. Tunë nga dashur.